Arshin i vetën që keni përparësi dhe kapacitet njohuri, djeni më të madhe se zoti Kurti për djalën tazëm. Jo, ja, nuk, as kja nuk ka peshore, nuk ka matëse. Arshin i vetën ne, që keni përparësi më shumë se zoti Kurti? Ja, ne kemi, ne mund me pas provojë në tonë, ne kemi provojë më shumë. Kemi kalu, unë kam kalu procesin e, e Vienës për 2 vjetë, kohën kur zoti Kurti ka qenë kundërshtus. Disa kolegët me kanë kalu edhe Rambujen edhe Vienën, të dy proceset e mëdha. Kja nuk motet, zoti, nuk motet me... me po të turnë një majdishëm se këta, për atë vëllë? Nuk, edhe është, edhe e politike ka bushme. Nuk qeverisi, nuk lypet me qeverisi, lypet lider politik që zgjedh problemet e fështira. Lider politik guxim shumë, që dijen e vetë dhe guximin e vetë e demonstran duke zgjedh problemet, jo duke kryu probleme. Dhe kjo për 2 vjetë, krijoi probleme më shumë sa zgjidhi? Po shpri, nuk ka zgjedhur asnjë problem. Kto është poenta që për 2 vjet asnjë problem nuk e ka zgjedhur. Asnjë problem sektor të ekonomisë, asnjë problem sektor të shëndetësisë, asnjë problem sektor të sigurisë. Tash problemi na themi nuk është ai shkarkimi i bordit, emrimi i bordit, është gjithë problemi. Nuk është, ajo është rutinë, ato e bën administrata. Kur u përzi politika, mandej ka ndarë ta 200 kusheret edhe nepotizmi, familiarizmi. Ndrimi i drejtora... Asë një fjallë pirë shpethu për Zoti Kurti. I oponent, vesh pëse i oponent, apo pëse nuk përshën e gjohë? Kondra Azeu, ne e më rezervu, mes me folë kur keq për, asë tash nuk plasë keq për ta. Nuk ku mu i me atribu, diçka që se ka bo. Por nuk mujë me bolin tonë politike, nuk mujë me jam e u të shka që e ka. Me listu atë e gjonë. Në punën si kryeministër, nga pozicioni unë që e shoh, se e marrë me listu, a e shtë përnu në parimin e politikës ditore, punë që i bënë administrata e shtetit. Kryeministri i kabinetit qeveritar ka programi që li do të zbatohet në ekonomin, shëndëci, në arsim, siguri, edhe në sektorin e... Praktikisht i pas jush, Kosova pa qeveri, e thu. Nëse... Mandati e humbën. Nëse e simplifikon, e tje është të mësu. E le të të ashtu. Që mandati e humbën. Mundet më qëtë vetë mandati e humbën. Sepse kjo situatë është në pritje njerëzit që 2 vjetë në pritë ndryshimin e madhë. Ku është ta ndryshimi? Qka i bja ndryshimi? Ndryshimi i madhë ka ndodhë në veri, veç. Ku gjithë ka ndodhë fej institucionave, edhe presidenta u shmënu me i majtë zgjedhjet që pas kushtetutës. Në 10 orë ka po kompromis me kushtetutën e ka shtu në prellë. Ka zëra që thonë se ka shkelur edhe kushtetutën, por... Kompromis me kushtetutë është bo.